Situata sotshme është e përkeqësuar shumë. Jemi në nivellet e përmbytjes së tokës bujqësore të vitit 2018, duke rritur mbi 2100 hektar tokë bujqësore të mbjell të dëmtuar dhe është në ujë. Kemi banesat e para në Obot, të cilave u ka hyrë ujë, bëhet fjalë për dy shtëpi dhe kemi filluar evakuimin për gjene gjallë në disa zona, po flas kryesisht në zonën e Darragjatit. Sot kemi kryer në bashkëpunim me FNSH-n evakuimin, zhvendosjen e gjithë së gjallë nga një fermë e cila kishte një nevojë emergjente në fakt që në mëngjes për zhvendosjen dhe kemi ndihmuar në këtë proces. Situata me sa duket do të përkeqësohet, paktën nga vlerësimi që ne kemi bërë në Komisionin e Emergjencave Civile në Bashkinë Shkodër, parashikojmë që të kemi një situatë të përkeqësuar edhe në 3 ditët në vijim. Sot në momentin që flasin ka rritje të prurjeve, që nga mëngjesi i sotëm në gjithë Kaskadën, në Përrend, në liçenin e Shkodrës gjithashtu ka një rritje në nivelin maksimal të liçenit të Shkodrës. Qyteti i Shkodrës deri më tani nuk ka probleme që lidhen me prezencë të madhe të ujit, përkundazi ka kulluar shumë mirë, pavarësisht çirave. Vazhdon të jetë emergjente nevoja për furnizimin e të gjithë fermerëve me gjën e gjallë. Nuk kemi asnjë përgjigje nga strukturat që duhet marrin këtë përgjegjësi për ta bërë këtë. Nga një komunikim i vazhdueshëm që ne kemi me një prefekturën, përmes prefekturës me Komisionin e Emergjencave Civile në nivel kombëtar, nuk ka një gatishmëri për t'u përgjigjur nevojës që ka territori i Shkodrës. Për këtë, në kushtet e emergjencës që kemi në Shkodër, kemi marrë përsipër që të fillojmë prokurimin duke përdorur fondet e emergjencës dhe ndodh për herë të parë në nivelin vendor për të ushqyer gjën e gjallë nga fondet tona. Po parashikojmë që të nisim procedurën sot. Në qoftë se kjo do të na miratohet, sepse nuk varet vetëm nga Bashkia e Shkodër, do të kryejmë prokurimin e negocim të menjëhershëm, procedurë që bëhet për 3-4 ditë dhe për këtë kuptohet kërkojmë që në qoftë se nuk na jepet mundësia për ndihmë minimalisht mos na pengohet procedura për prokurimin e fondeve publike. Prandaj do të nisim furnizimin me rreth 200 ton koncentrat që parashikojmë që të kemi për 4-5 ditë në territorin e Shkodrës të furnizuara nga Bashkia e Shkodrës. Kemi probleme të furnizimit me ujë, kemi arritur ta menaxhojmë deri më tani, do të mundsojmë që të fillojmë përsëri furnizim të ri me ujë të paketuar në zonat e përmbytura. Situatën e shoh të vështirë. Po përgatitemi të kërkojmë që të vendosemi në kuadrin e emergjencës civile lokale, sepse në zonat në cilat po flasim është e 19-ta ditë dhe jemi në një situatë të përkeqësuar të përmbytjes. Kësaj në nivel lokal kërkohet që të marrin masa të tjera, që nuk janë masat e parandalimit këto të zakonshme që po bëjmë ne në nivelin lokal, por do duhet të mendohet sepse një kuadër ligjor i cili e vë situatën në një kushte dhe një emergjente do të mundsoj edhe përgjigjen ndaj situatës post përmbytje. Por ndryshe kjo do të rezultojë në një pa përgjithshmëri të shtetit për t'i përgjigjur këtij dëmtimi kaq të madh që i bëhet jo vetëm pronës private, por edhe pronës publike. Ndërkohë nga ana tjetër, korporata elektroenergjetike edhe gjatë ditës sot më thotë se shkarkimet janë 500 metër kub në sekondë dhe nuk e lill me shkarkimet këtë situatë. Në gjykimin tuaj, a kemi një ndikim nga Kaskada e Drinit në këtë rritje sipërfaqes në ujë? Atëherë, po flasim për një zonë të ekspansionit. Unë e kam thënë disa herë, zona e ekspansionit është zonë e cila përmbytet në saj të ekspansionit të shkarkimit të hidrocentraleve, prurjeve të gjithë përrenjve në këtë basen, dhe kuptohet të gjithë lumenjve. Për fatin tonë të mirë nuk kemi pasur probleme me lumenjt kirë, por edhe buna ka qenë deri më tani e menaxhueshme deri më sot në të 19-ën ditë. Ka rritje liçeni i Shkodrës sigurisht, por akoma nuk ka probleme nga liçeni i Shkodrës. E gjithë kjo situatë në një zonë të ekspansionit patjetër që do të çojë në përmbytje. Kjo është nuk e them mund, është garitur të jetë e tillë kur ka një prurje dhe një shkarkim të konsiderueshëm që të cilat mbledhen së bashku dhe bëjnë një faktor për përmbytjen. Në këtë rast, ajo çfarë duhet të bëj me përgjithësi qeveria është jo vetëm të marrë masat, pra masat janë të thjeshta, nuk po flasim për masa ekstreme. Masat e thjeshta janë patjetër vendosja e mjeteve të ushtrisë, e kemi bërë. Patjetër vendosja e mjeteve të FNSH-s që sapo erdhi për të transportuar tashmë jo me mjet, se nuk kalojmë dot me mjet, në rrugën jo vetëm këtu, por do të po flasim jo vetëm për rrugën e Obotit, kemi edhe shirt Darragjat, por aty kemi akses të mundshëm, do të kalojmë me barka. Ndihma tjetër që është e nevojshme është furnizimi për gjën e gjallë. Ne ato po kërkojmë që është kompetencë. Ajo që duhet tjetër që ne
nuk është kompetencë e pushtetit lokal, por që do duhet të merret në konsiderat nga pushteti qendror është patjetër vlerësimi i të gjithë pasojës për të rivendosur në vend dhe në funksion gjithë territorin. Prandaj, ky është mobilizim i thjesht ligjor, asgjë më tepër. Pjesa tjetër pastaj e menaxhimit lokal, ne e bëjmë atë dhe vazhdojmë ta bëjmë çdo ditë. Që do thot, ne vazhdojmë furnizojmë, ne kemi parashikuar që furnizojmë me ushqime nëse ka nevojë dhe tani po bëjmë edhe atë që furnizojmë me ushqim gjithë fermerët. Ë që është ekstra, kjo është një punë që nuk e ka bërë pushteti lokal asnjëherë. Ajo që kemi gati sigurisht, në rast se kemi nevojë për akomodim, kemi vendet akomodimit gati. Por kjo kërkon një mobilizim edhe ligjor për të mobilizuar financa që do duhet për riparuar gjithë dëmin. Kjo është kërkesa ime dhe prandaj po kërkoj që në kushtet e një prag emergjence lokale, që duhet të shpallet të tillë, të mobilizohen të gjithë ata që duhet ta vlerësojnë për të marrë vendimin e duhur. Edhe diçka të fundit lidhet me gryerjet, po raportoni prej javësh për gryerje të lumit të Kir dhe të Buna, edhe të lumit Drinit, po. Në zonën e Bërdicës. Po. A ka një ndërhyrje nga drejtoria e ujitjes dhe kullimit në? Ka 2 vjet e gjysëm që në çdo muaj unë dërgoj një shkresë. Edhe ja dërgoj të gjitha institucioneve. Ne kemi bërë një vlerësim teknik, kemi marrë përgjigje që brenda vitit 2020 do të marrim masa. Shkresë si për vjet, të kryerje. Po. Vjet kemi marrë një përgjigje. Vjet nuk e bërë asgjë. Si kemi bërë përsëri kërkesën e nashton në fillim të vitit. Jemi në fund të muajit janar, nuk ka një përgjigje. Kjo është e vërteta. Është një kompetencë që duhet ta ushtrojë Ministria e Bujqësisë, do duhet ta ushtrojë drejtoritë përkatëse, të cilat kanë fondet përkatëse për ta bërë këtë. Nëse nuk i kanë, nga fondi emergjencave civile, të merret masa, të prokurohen në mënyrë të shpejtë, në mënyrë që sigurohet kaq e thjeshtë është edhe ajo zgjidhje. Gjithmonë kur ka një vullnet mirë për të shpenzuar dhe për të gjetur afër atyre që kanë nevojë. Çfarë rrezikojmë nëse nuk kryhet shpejt kjo ndërhyrje? Vazhdojmë të kemi toka bujqësore të pa mbrojtura, të cilat lumi i ha. Që do të thotë kemi një reduktim të sipërfaqes, e cila punohet tokë bujqësore në pranësi dhe nga ana tjetër bëhet rrezik edhe për shumë subjekte të tjera që duke u ofruar ujë patjetër rrezikojnë për shembje. Kjo është evidente, është lehtësisht e verifikueshme në subjekte që janë edhe buzë rruge që ne i shohim gjatë udhëtimit kur vim në Shkodër.